Po, Siona. Është dhe pyetja tjetër, zoti kryeministër, përsa i përket legjislacionit në ndërtimet të reja. Azat. Nuk kam koment për Flasim të. për standard, flasim për Po, standard të ndërtimit, zoti e kryeministër. qartë, e qartë, e qartë, e qartë. Për atë flasim dhe shkollat që ne ndërtojmë janë standard i lartë europian. Kjo është përgjigjja ime. E Siona. Nuk të ka diçka me zëri. Po. Se të gjohem, kam dy pyetje që lidhen me qarkun kryesor ku është përqenduar i ndërtimi, që është të qarku i Durrësit. Së pari, ju sa dje se keni një borxh Durrësit, dhe a mund të na shpjegoni çfarë borxhi keni ju në këtë aspekt, ku nuk kuptuat, këtë ndim edhe atje. Dhe në këtë këndvështrim, kur ju mendoni të rendoni paralelisht në dy qarqe, keni konsiderat një rekomandim të fundit të Venecias, që dekurajon kryetarët e partive që të përmbahen të mos e shfrytëzojnë nga hapësirë religjore. Dhe pyetja dytë, në vitin 2017 ndërtuar një fushat të gjerë me moton kryesore për të quar LSI për skrap. Ndërkohë së fundmi disa figura kryesore të LSI-s si ju keni pranuar në partinë tuaj, me cilëve dhe dy ministra të rëndësishëm dhe jetë gjatë, cilët tre kohë dhe Nasip Naço. Çfarë ndodh? Këta njerëz janë abuziv kur janë pranë zonës kryemare Zotit Meta dhe kur vinë pranë jush ju aktivizove ditë të mira apo si ndodh ky ndryshim perceptimi për individet? Ju faleminderit. Ke dëgjuar ti ndonjëherë që unë të flas për këta njerëz si njerëz abuziv? Ishi pisa të psis. Oh. Po nëse ishi ministra që qeverisnin bashkë me ju dhe pra të parti, nëse keni kuptuar gabimin, nga sjeroni, ju mund të rrishëm, po Jo, jeshtë që për qartësi. ti duhet të rigjesh pa pranuar unë gabimin, duke pranuar ti gabimin, sepse quhet për skrap LSI-s, një praktikisht projekt i përbashkët me Lulzim Bashën, po i tradhtuar nga Lulzim Basha, se unë nuk e kam tradhtuar projektin, unë e vazhdoj të besoj tek ai projekt. Lulzim Basha e ka tradhtuar projektin, sepse ishte ai që e ndau me demokratët domosdoshmërinë për ta çuar LSI-n për skrap, ishte ai që u betua që s'do ketë më trapazlëqe me LSI-n, SHPK-ja, e ku diun se çfarë, dhe sot është thjesht një aksioner në SHPK-n e katër ortakëve, ku ai është ortak minorancë, faktikisht, se ortakët kryesor janë Saliu dhe Ilir Meta. Kështu që e ke impostuar gabim atë opinionin që ke dhe. LSI-ja është projekt që duhet zhbërë. Këtu nuk është çështje personash. Unë gjithmonë besoj, kam besuar më përpara, besoj sot, do besoj gjithmonë që nuk janë njerëzit që korruptojnë sistemet, janë sistemet që korruptojnë njerëzit. Dhe të njëjtët njerëz në sisteme ndryshme si dhe ndryshe. Dhe ju keni prova plot. Mjafton që ju e të ndryshoni ekran për shembull edhe do jeni njerëz tjerë. Po kjo është temë tjetër. Kështu që unë besoj që LSI-ja është një sistem që duhet të shmontuar komplet.